Në shtëpitë e Shkodrës, festa e Pashkëve ka nisur të përjetohet prej ditësh. Noela punon prej vitesh në media, por sa herë vjen kjo fest, ajo i dedikohet tërësisht asaj. Tradita e dojë që ngjyrosja vezëve dhe zbukurimi tyre të nisë të enten për të qenë gati të dielën e festës, por fal pasionit, ajo e ka nisur këtë proces më herët. Që kur mbaj mend me mamin, lyenin vezët, me zi prisja të vinte e entja, por se ishte tamam dita për të lyer vezët, nuk bën të premten, duhet të enten. Me zi prisja të lyeja vezët, kemi eksperimentuar me mamin gjithmonë. Gjithçka bën me zbukurimin e vezëve është fal materialeve të riciklueshme. Nëse riciklojmë gjërat që nuk na duhen në shtëpi, mbase një kopse e një bluze që nuk e veshim më, mbase një varse që është prishur, mbase ndonjë rrezë, ndonjë diçka tjetër, edhe mund të përdorësh, mund të krijosh gjëra shumë të bukura. Trendi i rrjeteve sociale duket se ka ndikuar edhe në zbukurimin e vezëve. Ecim me hapat e kohës, TikToku, Pinteresti kanë bërë gjërat, kanë bërë rrugën e tyre drejt nesh edhe duam të jemi me kom, pse të mos jemi me kom, pse të mos bëjmë edhe ne gjëra kreative. Le ta lëm një pjesë për tradicionalen, ama tecim përpara ta shijojmë. Në Meshën e Madhe, kur kremtohet ngjallja e Krishtit, besimtarët thyen vezët me njëri tjetrin, si për të treguar fitoren e jetës mbi vdekjen.